Unë mëngjesin e kam konsumuar, kështu që zgjedh të flas për ju përmes vaktin. Yerba mate gjendet në kompaninë Ranzi në formatin 50 gram dhe është pikërisht ky që jeni duke parë tani. Sigurisht, nëse do ta zgjejmë, patjetër që keni dhe instruksionet në paketim, do të ketë këtë ngjyrë dhe një aromë interesante. Në fakt është ndryshe nga çajrat e tjerë, aroma që ka, patjetër edhe shija. Përmes vakt, zakonisht çaji është një ide shumë e mirë, por patjetër që na duhet edhe ta shoqërojmë me diçka. Her pas here, individ të caktuar dëshirojnë të konsumojnë ëmbëlsira. Dhe patjetër që absolutisht nuk është një gabim të konsumojmë ëmbëlsira, por ajo çfarë duhet të bëjmë është të zgjedhim produktet e duhura. Sot un kam përgatitur biskota. Biskotat janë të realizuara me tërshër dhe po ta vini re, unë i kam të mbuluara me pelikola. Që do të thot, ne mund t'i konsiderojmë të konsumueshme edhe nëse përgatiten një ditë më parë apo nëse qëndrojnë në ambient të freskët për 3-4 ditë. Nuk ndodh asnjë gjë, mund t'i konsumojmë kur të duam ne. Biskotat janë të bëra me tërshër, që patjetër i gjejmë në kompaninë Ranzi, janë të përbëra me gjalp të freskët dhe sigurisht kanë edhe miellin e bajames. Por t'i dhëm pak ëmbëlsi, kemi vendosur fruta të thara, firmës Cezarin, janë produkte të cilat janë dehidruar, por janë aq të shijshme sa duken si të freskta. Dhe pikërisht në këtë biskot, nëse juve shkoni në një prej dyqanet organike në Ranzi në afër banesave tuaja, do t'i gjeni edhe këto produkte që jam duke thënë. Por le të ngelemi pak tek çaji yerba mate, tek ai për të cilin sot do të flasim. Sigurisht do ta shoqëronte shumë mirë me vaktin e parë për hir të kafeinës që përmban dhe patjetër për efektshmërinë që duam gjatë ditës, por të mos harojmë që është një çaj i cili është shumë i pasur me antioksidant. Sigurisht ne jemi në muajin tetor dhe po të shohim gjithkohës jemi duke folur për tumorin e gjirit dhe patjetër për tumore të tjera të cilat ne ndonjëherë ndëgjegjësohemi në ditë të caktuara. Për të kujdesur për shëndetin, duhet çdo kohë. Çdo kohë është ideale. Ndaj konsumi produkteve me sasi të fuqishme të antioksidantëve, sikundër është edhe çaji yerba mate, është një ide shumë e mirë për të penguar prodhimin e radikalëve të lirë apo për largimin e tyre. Përmban antioksidant të fuqishëm dhe patjetër mund të konsiderohet një antikancerogen me fuqi shumë të mëdha. Veç kësaj, përmban element natural ose le të themi element të tjerë komponent kimik që ndihmojnë edhe largimin e infeksioneve. Përveç se jemi në tetorin roz, jemi dhe në stinën e vjeshtës ku prania e virozave është kudo. Kështu, për të forcuar imunitetin ton, na duhen minerale të tipit zinc, magnez, selen, bakër e të tjera me radhë. Dhe pikërisht çaji yerba mate i përmban të gjitha në një paketim 50 gram si ky. Është shumë e rëndësishme nga ana tjetër që të kujdesemi edhe për rruazat tona të kuqe të gjakut. Zakonisht kur flasim për hekurin, ne na duket në një skursh në një depo e madhe në organizmin ton, por në fakt është kështu dhe duhet patjetër që të furnizohet her pas here. Ndaj, duke pasur sasi të konsiderueshme të produkteve që përmbajnë bakër, ne në këtë lloj forme ndihmojmë edhe rruazat tona të kuqe të gjakut dhe patjetër furnizimin e hekurit në hemoglobin dhe patjetër oksigjenimit në të gjithë organizmin. Ton. Po ashtu, është shumë e rëndësishme edhe për shëndetin e lëkurës, duke përmbajtur zinkun, i cili vepron si një antioksidant duke u bashkuar me oksigjenin, pra formon oksidin e zinkut, me patjetër do të na ndihmonte për të pasur një lëkur të shkëlqyeshme, një lëkur të shëndetshme dhe patjetër për të eliminuar zbokthin që përsëri është një problem i skalpit të kokës. Dhe nëse ne konsumojmë produkte të cilat furnizojnë depotonat e mineraleve, patjetër që këto probleme shëndetësore do të largohen. Kështu, vendosini në rutinën tuaj ditore çdo lloj çaji, por yerba mate është ai që zgjodha për sot për hir të faktit që është pak i dëgjuar. Këto minerale ndihmojnë jo vetëm për të rregulluar gjithçka thamë sipër, por edhe për të normalizuar nivelet hormonale. Ne e dimë shumë mirë që hormonet për të mirë funksionuar kanë nevojë për minerale të tilla. Gjithashtu ka një rëndësi të veçantë në rregullimin dhe stabilizimin e individëve të cilët kanë probleme kardiovaskulare, pra që kanë probleme të qarkullimit të gjakut, por në të njëjtën kohë që kanë edhe probleme të formimit të arteriosklerozave apo ndryshimit të asaj që ne quajmë dislipidemia, pra të niveleve të yndyrnave. Kështu që individët e veçantë të cilët përsëri kanë probleme me depresionin apo herëherë edhe me menaxhimin e ankthit, sigurisht që duhet ta konsumojnë çajin yerba mate, por në nivele pak më të ulta.
patjetër, por çdo lloj pyetje që ju mund të keni, apo panjohurie lidhur me këtë çaj, ne gjithmonë kemi qenë të hapur ndaj jush për të na shkruar në të gjitha rrjetet tona sociale, por patjetër edhe në faqen time personalisht, do të jetë kënaqësi për mua t'ju përgjigjem. E di që do të më pyesni a është i hidhur apo është i ëmbël. Sigurisht duke qenë një çaj, nuk mund të jetë i ëmbël. Ka një shije karakteristike që të them të drejtën për shijen time është normale, por për këdo preferon që të konsumoj një çaj të ëmbël, do të sugjeroja të shtonit eritritol, që përsëri është një sheqer, i cili nuk është sheqer, un kam folur edhe herë të tjera për të, është një fermentim i amidonit të misrit, por është zero kalori, kështu që në të njëjtën kohë ëmbëlsoni çajin tuaj dhe nuk keni probleme fare me peshën. Un ju sugjeroj ta bëni në shtëpi tuaj çajin yerba mate, shoqërojeni me një biskot me tërshër apo cilën do tjetër dritë ju preferoni, ju bëftë mirë edhe shëndet.